Kjo e ejnë të fillim koriku, ka regjistruar temperatura mjaft të larta. Kjo ka bërë që veç pushuesve drejt plazhit të drejtohen dhe qytetarë dursak, të cilët në munges të hapsirave publike të gjelburuara dhe me hije i drejtohen detit. Shtimi i mjeteve dhe problemi që karakterizohen në rrugët e ngushta bëhen shkak për bllokimin e tyre, veçanërisht në rrugën drejt plazhit, që është tepër e ngarkuar. Dhe pse policia rrugore ka intensifikuar kontrollet në hyrjen e qytetit dhe dalje dhe në mjaft pika që konsiderohen të ngarkuara, problematika vijon. Parkime krejtësisht të zëna, mjete që ngelen në trafik për minuta të tëra. Është kjo panorama që shfaqet në një ditë plazhi të zakonshme, ndërkohë që fundjava është edhe më problematike.